Presidenti Stevo Pendarovski dhe kryeministri Zoran Zaev thonë se nuk janë të gatshëm për lëshime dhe kompromise me Bullgarinë fqinje nëse do të prekej identiteti dhe gjuha maqedonase. Pas takimit të Këshillit për Siguri, dy funksionarët më të lartë të vendit kanë komentuar edhe informacionin e fundit që vinë nga Brukseli e Sofia. Nuk ka asnjë lloj përjashtimi dhe nuk do të ketë lëshime nga interesat kombëtare dhe shtetërore që do të thotë negociata për gjuhën dhe identitetin Maqedonas. Asnjëherë s'ka pasur dhe s'do të ketë. Shefja e diplomacisë bullgare, Katarina Zaharieva, dje kishte deklaruar se kërkohet kompromis me të cilën Sofia do të pranoj realitetin, respektivisht ekzistimin e gjuhës dhe kombit Maqedonas, kurse nga Shkupi kërkohet të pranoj të kaluarën se rënjët edhe të gjuhës edhe të kombit janë bullgare. Në të kundërtën, Bullgaria do të bllokojë procesin e negociatave të Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian. Në vitë njëjtë, duke informuar për takimet e përfaqësuesve të BE-s në Bruksel, sot doli edhe portali Politico. Kryeministri Zaev tha se një propozim i tillë zyrtarisht nuk ka arritur në qeveri, por siç tha, është fakt se kemi histori të përbashkët. Është fakt se kemi histori të përbashkët, këtë kemi edhe në libra, por sheku kemi pasur histori të përbashkët dhe kjo është një mundësi e mirë që ta shfrytëzojmë në të ardhmen. Lidhur me polemikat mbi përkatësinë etnike të Goce Delçebi dhe debatet në Komisionin e Përbashkët të Historianeve të dyja vendeve, presidenti Pendarovski tha se kjo nuk është punë as e historianëve. Nëse Goce Delçev në disa dokumente, siç thon ata nga pala bullgare, e deklaroi veten si një bullgar, ne në Maqedoni kemi shumë dokumente që ai luftoi për Maqedoninë dhe donte të pushtonte në Maqedoni. Këtu janë eshtrat e tij në Shkup, tha Pendarovski.